Gracias, mi Aftimir, ya te da aquí. Të mund të shkëmbim disa mendime për shpëlluar më te bashkëpunimin në fushën e tretis të bujësisë të ushqimit për së dy vëndëve tona, si dhe të mund të konkludojmë disa një marveshje mjaftë të rëndësishme që japë rrugën të bashkëpunimi. Unë lërsojnë më të veçantë sukseset që ka Brazili në zhvillimin e tij të shpejtë ekonomik dhe në mënyrë të veçantë rolin lider që ka Brazili në fushën e prodhimeve ushqimore dhe të bujqësisë në tërë botën. Marrëveshja që ne do të firmosim sot është mjaft e rëndësishme për të institucionalizuar bashkëpunimin ndërmjet institucioneve tona të shërbimeve veterinare dhe autoriteteve të sigurisë ushqimore në lidhje me importet e prodhimeve të mishit dhe prodhimeve të mishit nga Brazili. Por besoj që bashkëpunimi jon i parashikuar dhe këtë marrëveshje do shtrihet dhe më gjerë. Shqipëria importon nga Brazili jo vetëm mishin dhe prodhimet e tij, por dhe produkte të tjera të rëndësishme si kafja, sheqeri, sigurisht, Shqipëria është interesuar të shohë dhe perspektivat e saj të eksportimit të prodhimeve. Disa vjet më parë ka qenë një eksport i vogël kryesisht në bimët medicinale, por jemi bindur që jo vetëm në këtë lloj prodhimi, por edhe në mjaft prodhime të tjera. Mjaft prodhime të tjera shqiptare kanë mundësinë të gjenë veten e tyre në tregun brazilian. Duke ndjekur me vëmendje politikat dhe reformat që u ndiqnin në fushën e bujqësisë dhe të sigurimit të ushqimit, ne jemi të interesuar dhe për një bashkëpunim institucional në shkëmbimin e eksperiencave, sidomos në fushën e kërkimit shkencor, në fushën e blegtorizës të bujqësisë, ku Brazili nga dita në ditë po merr një rol primar. Ministria e bujqësisë e ushqimit dhe sigurisë konsumatorit dhe mbrojtjes konsumatorit në Shqipëri, por dhe agjensitë e saj, qendrat e kërkimit shkencor, jam të interesuar të ndërtojnë të bashkëpunim me autoritetet përkatëse Brazil. Dhe mendoj se rast më të mirë, se sa vizita juaj në Tiranë, për të institucionalizuar të bashkëpunim nuk ka. Dhe jam mëse i bindur që do të kemi me vullnetin tuaj dhe me gatishmërinë tuaj, do të kemi shumë shpejt një intensifikim në marrëdhënien dhe në bashkëpunimin tonë. Edhe njerë ju uroj mirëseardhje në Shqipëri. Dhe është një kënaqësi dhe një nder personal për mua që ju kam sot dhe ftuar në Shqipëri. Kjeru, hola. Jam sot këtu në krah të ambasadorit të Brazilit në Tiranë, në krah të bashkëpunëtorëve të mi më të afërt, të drejtonë se të të rëndësishëm në fushën e bujqësisë dhe në vendin tim në Brazil, si dhe në pranim të disa përfaqësuesve të ambasadës dhe shërbimeve të ambasadës në Tiranë, të cilën ne e konsiderojmë shumë të rëndësishme në bashkëpunimin me dy vendeve tona.